Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahu thot, wa huwa al-waliyyu al-hamid. Allahu është drejtuesi i punëve të robëve të tij, dhe ai është i lavdishëm. El-waliyyu është një nga emrat e bukur të Allahut të lartësuar. El-waliyyu është një nga emrat e bukur të Allahut të lartësuar. Ky emër do të thotë drejtuesi i punëve, ndihmësi, kujdestari. Allahu i lartësuar drejton punët e krijesave. Ai kujdeset për gjitha krijesat. Ai rregullon çështjet në gjithësi. Padyshim që Allahu subhanahu wa taala punët dhe çështjet e gjithësisë i drejton në të mirën e krijesave, në dobitë e krijesave. Siç është zbritja e risheve të shiut, burimet e ushqimit, të pijes, të jetesës. Pra gjitha këto Allahu i lartësuar dhe të tjera i ka drejtuar, i ka rregulluar në dobi në të mirë të krijesave. Allahu subhanahu wa ta'ala kujdeset për robët besimtar, i udhëzon, i ndihmon, u jep marsi, u jep si sukses. Allahu waliyul ladhina amanu. Allahu i lartësuar është ndihmësi i atyre që besuan. Allahu subhanahu wa ta'ala kujdeset për robët besimtar dhe i udhëzon, i tregon të vërtetën, i mban të vërtetën, i forcon në rrugën e drejtë. Besimtarët e duan Allahun. Kështu që Allahu subhanahu wa ta'ala është dhe i dashuri për besimtarët. Pasi besimtarët e duan Allahun, i bindën Allahut, afrohen tek Allahu i lartësuar me vepra të mira. Pra ky është kuptimi i këtij emri të bukur të Allahut të lartësuar, El-Wali, të cilin Allahu i lartësuar e ka përmendur në disa vende në Kur'an. Allahu shpëlbeft të mira, alhamdulillahi rabbil alamin, sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.